I e mirë i orit të më shiroj për ignorancë që keni, zonja deputete. Pas largimit nga formati Big Brother VIP, i e mirë i duke si ka shpalur luft të hapur këti formati, duke sulmuar vazhdimisht vazhdimish dhe duke vënë në dyshim të rasperencen e ti. Pas i vëllaj i madhi i refuzoj kërkesën për të qëndruar i qetë dhe pa folur në shtëpi, i e mirë është përplasur në studio live e prezentu e si Ledion Licho dhe me të dy opinionistët. Në përballjen me ta, Ishbanori në nuk kuptoi si është bërë padritësi në mënyrën se si kanë paraqitur lojën e tij, si në montazh, por dhe në ndërprerjen e fjalës së lirë me banorët e tjerë. Për të përgjigjur opinionistët e kanë cilësuar argumentin e një tmirit si viktimizim dhe fantazi. Ndërka Ishbanori ka sulmuar për mes një postimi një së stori, orin e binaj një herë është dhe deputete i kuvëndit e Shqipëris, duke o shpreur se ka një përshtypje se është turp dhe më ignorancën e saj. Ti e turb dhe thjeshtë të më shëroj për ignorancën të nëzënja të puteta. Shkrua një të mirë i matë një postimin në Instagram. A i gjithashtu ka sulmuar dhe të fëtuarin e kësa jave në fan club, pjesë të stafit të top channel të cilën denigrua si pas ti figurën e të mirë njët pas largimit të Big Brother VIP.